Në prag të fushatës dhe zgjedhjeve parlamentare, banor të lagjës Marosh të fshatit Demjan të Gjakovës kanë vendosur që të mos lejojnë partit politike të bëjnë aktivitete zgjedhore. Kjo pasi si pas tyre janë të zhgënjur e të lodhur nga premtimet e vazhdueshme të politikanve. Pavarësisht premtimeve që ju bënë në çdo fushat, banorët thonë se kjo rrugë që lidhe dhe fshatra tjera nuk u rregullua. Çdo fushat zgjedhore kanë ardhur politikanë se cila parti politike kanë ardhur, kanë kërkuar votën, edhe ne kemi mbështetë si lagja jonë. Mirë po kësaj herë kemi vendosur që mos mbështet asnjë parti politike. Në vitin 2016 projekti ka qenë që të përfundohet kjo rrugë. Mirë po rruga nuk është përfunduar asnjëherë. Gjithmonë sa herë kemi qenë në zyre për të drejtoria e shërbimeve publike, drejtoria e financave, gjithmonë na kanë thënë se do shtrohet kjo rrugë, mirë po asnjëherë nuk u shtroi. Kemi vendosur që mos mi liu. Thjesht, më në keqë përdorë, po bjenë. Do këtë realitetit, zhgënim, dhe të frustru, një është zhgënim. Për më në mashtrejnë bërrajnë, thjesht. Edhe Ilaz Maroshi thotë se do të vazhdojnë me këtë vendim deri në realizim të kërkesës. Ne këtë ide do të vazhdojmë, deri sa të realizohet këtë projekt. Se kështu nuk jetu, që 22 vjetë venë, lypin vota, na mashtrojnë, na gënjej, na rajnë, kërkon heqë. Nuk e di ku a ky problem. Pse ka ngel kjeru pa shtruktu? Për shka? Drejtori shërbimeve publike në komunën e Gjakovës, Shkumbin Kastrati, thot se për këtë rrugë kanë pritur bashkëfinancim nga qeveria Kosovës. Kastrati thekson se tashmë komuna ka ndarë buxhetin për këtë rrugë dhe se asfaltimi saj do të nisë vitin e ardhshëm. Nuk është realizu ky projekt ende për kundër premtimeve, po për kundër kësaj kuvendi komunali Gjakovës është përgatit në planifikim buxhetor që këtë rrugë, nëse qeveria nuk përgjigjet pozitivisht, ta e ka buxhetu vetëm për vitin 2022 dhe 2023, do thot për faktikisht 2022 të kryhet, i ka ndora dhe fondet për me përfundu këtë segment rrugës më është dejtaj. Rruga Hasan Tasini është rreth 1 km e gjysmë, me cila ka rreth 70 shtëpi banimi.